Porti i Porto Romanos në Durës nuk do të shërbej më vetëm për grumbullimin e hidrokarbureve, por do të shfrytzojt dhe për malrat të tjerë. Si që mësojt nga këtë dokument, Multiboy Mooring i ka kërkuar shtetit shqiptar që të shfrytzojt të gjithë kapacitetin e këti porti, duke propozuar dhe ngarkim shkarkimin dhe përpunimin e malrave të tjerë pa i specifikuar ato. Propozimi ka marrë miratimin e Ministrisë e Energjisë dhe Infrastrukturës, e cila në përmjet zëvëndës Ministrit Ilir Betja, ka firmosur shtesën e kontratës me argumentin se shteti do të fitoj më shumë nga tarifa koncesionare. Edhe Komisioni Ekonomisë dhe Finansave ka miratuar këtë shtesë në kontrat, duke vlerësuar se projekt ligji është në regull nga ana formale dhe do të ndikoj pozitivisht në shfryzimin maksimalisht të kapaciteteve të portit. Kjo kontrat pritet të miratohet si hapi fundit dhe në parlament, ditën e ejnëte. Kjo shëqëri aktualisht shfryzon me koncesion portin për shkarkimin a njeve të hidrokarbureve. Do në Porto Romano është një fenomeni përsëritur dhe vetë pak dit më parë. Euro News Albania dokumentoj me pamje filmike dëmine shkaktuar në mjedis.